tregimi për gruan që vdiq në sejdë. Kjo është një histori e vërtet për vdekjen e një motre muslimane, jeta së cilës ishte e lidhur me ajetin kuranor, unë unguta të ti o Zotim, që të jesh i kënaqur ndaj meje, Taha 84. Ajo shpeshherë thoshte, kur dëgjoj ezanin, edhe në ato moment jam ezan me diçka, unë e kujtoj këtë ajet, me njëherë i lë të gjitha dhe e fali namazin. Kur alarmi më zgjon në ora 2 të mëngjesit dhe dëshiroj të vazhdoj të fle, unë e kujtoj këtë ajet, unë unguta të ti o Zoti im, që të jesh i kënaqur ndaj meje, dhe me njëherë ngrijem. Për çdo ditë, ajo vinte më herët në shtëpi dhe ngutej që burit t'ja përgatiste drekën. Kështu që, kur të vi ai në shtëpi, ajo të ishte gati. Një ditë, buri i saj kërkoi që të bënte sar, përgatitja e së cilës merr shumë kohë. Duke e përgatitur, asaj mbetën vetëm 3 fletë. Në ato moment, ajo dëgjoi ezanin. I la fletët e mbetura, të cilët do të merrnin edhe 5 minuta kohë, dhe shkoi të falej. Kur buri erdhi në shtëpi, ajo nuk doli ta priste. Hyri buri në dhomë dhe e pa se ajo ishte në sejdë, ndërsa ushqimi nuk ishte akoma gati. E vërejti se kishin mbetur vetëm 3 fletë, që gjella të përfundonte. Ishte qetësuar, tha, ke mundur ta përfundosh e pastaj të falesh. Por nuk mori asnjë përgjigje. Kur ju afrua, vuri re se ajo kishte vdekur në sejdë. Subhanallah, si kur të vepronte ashtu si që veprojmë shumica prej nesh, të përfundonte atë që kishte në dorën e saj, ajo do të kishte vdekur në kuzhinë. Megjithatë, njeriu vdes ashtu si që ka jetuar, e të gjithë do të ringjallemi në atë gjendje që kemi vdekur.